i ftuari i ditës. Të ndëruar dëgjues të Radio Ngjallja, përshëndetje. Kemi kaluar në rubrikën i ftuari i ditës. Me mua në studio si çdo javë është Aleksander Dimroçi, katekist i Kishës Ortodokse. Aleksander, jemi në ditët festive midis Krishtlindjes dhe Theofanisë, të cilën e kremtojmë çdo vit me datën 6 janar. Çfarë është në thelb Theofania dhe çfarë kuptimi ajo përçon tek besimtarët? Festa e Theofanisë ose e Ujit të Bekuar ka të bëjë direkt me një ngjarje në jetën e Zotit Jesu Krisht, kur ai ishte rreth 30 vjeç para se të dilte në jetën e tij publike dhe të donte të përmbushte të gjitha urdhërimet e ligjit të Mojsiut, Zoti shkoi pra në lumin Jordan për t'u pagëzuar. Ati ishte Shën Joani pararenci dhe pagëzori, e quajmë pagëzor sepse ai pra pagëzoi Zotin, dhe e quajmë gjithashtu dhe pararendës sepse shkoi tek njerëzit para se të shkonte Zoti, duke u bërë thirrje njerëzve për pendim dhe duke kryer një pagëzim me ujë si një përgatitje për të pritur Zotin, i cili do të shfaqej në publik mbas tij. Dhe thirrja pendohuni sepse mbretëria e qiellit është afër, do të thoshte se kishte ardhur koha që të vinte Krishti, i cili solli një mënyrë të re të jetës dhe premtoi përjetësinë kujto që e ndiqte atë. Kështu që Zoti erdhi nga Galilea tek Joani për të pagëzuar. Zoti u pagëzua jo se ai kishte mëkate, pasi ishte pa mëkat, siç dim, por u pagëzua për të mbajtur ligjin e Zotit në të gjitha gjërat dhe për të na dhënë një shembull. Mbi të gjitha, ai na dha pagëzimin e ri shpirtëror i cili na lind neve si qytetar në mbretërinë e Zotit, të pastruar nga çdo mëkat. Pagëzimi është lindja jon e vërtet. Kjo është edhe arsyeja pse të krishterët përveç ditës së lindjes së tyre gjithashtu festojnë dhe ditën e pagëzimit të tyre. Kur Zoti erdhi në lumin Jordan, Shën Joani i ndaloi, siç na thot dhe Ungjilli, dhe i tha: "Un kam nevojë të pagëzohem nga ti dhe ti vjen tek unë?" Por Isu i këmgulli se kjo duhet të bëhej në mënyrë që të zbatohej vullneti Perëndisë. Atër Joani u tërhoq dhe nuk e kundështoi. Kur Isu u pagëzua, ai menjëherë u ngrit nga uji, ndërsa ujrat e Jordanit u kthyen prapa dhe ndërkohë qiejt u hapën. Joani dëshmon se ai pa frymën e shenjtë të Zotit, e cila zbriste si një pëllumb dhe qëndroi mbi kryen e Zotit, Krisht, dhe nga qielli u dëgjua një zë që thoshte: "Ky është biri im i dashur, në të cilin jam kënaqur." Kështu kemi shfaqjen e Trinisë së Shenjtë, domethënë Theofanisë, siç e quajmë neve këtë festë, këtë të kremte, pra zëri i Atit që u dëgjua: "Ky është biri im i dashur." Biri i cili ishte vetë personi i dytë i Trinisë së Shenjtë, pra Jesu Krishti që pagëzohej, si dhe Shpirti i Shenjtë që erdhi në formën e një pëllumbi. Kjo festë quhet ndryshe dhe festa e dritave, ashtu si pagëzimi quhet në të vërtetë edhe ndriçim. Këtë mister të pagëzimit Zoti gjithashtu ja dha apostujve të tij, edhe vjen deri në ditët e sotme. Mbani mend kur ai porositi në fund fare dhe tha: "Shkoni dhe pagëzoni në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë." Në kohët e vjetra, kur njerëzit pagëzoheshin kryesisht në moshë të thyer, shumë katekumen u pagëzuan në festa të tilla, si dhe në festa të tjera të mëdha, të Pashkëve, të Rëshajeve, u kryen pagëzimet në grup. Dhe nga uji që shenjtëroheshe prej klerikëve në misterin e pagëzimit, besimtarët e merrnin këtë ujë si një bekim për të pirë, për të spërkatur shtëpitë. Pan mrekulli se si shëroheshin njerëz me sëmundje nga marrja e këtij ujit pra të shenjtëruar ose ujit të bekuar, dhe kjo pastaj u bë një traditë, si thua, konsumimi i ujit të bekuar nga besimtarët. Kreshma ose agjërimi që kryhet në vigjilje të festës së Theofanisë, pra një ditë para Theofanisë, data 5 janar,
agjerimi ose kreshma në këtë ditë është profesën e madhe dhe spotike të Theofanis, pasi në ditët festive midis Krishtlindjes dhe Theofanis nuk ka ndonjë ditë tjetër agjerimi. Prandaj për këtë arsye kisha ka vendosur 5 janarin ditë agjerimi, ditë kreshmimi për të përgatitur për festën e Theofanis. Një tjetër emërtim i kësaj feste është edhe Epifani, që do thot shfaqja së lartazi e Perëndis. Gjithashtu dhe uji i bekuar që ka të bëjë me shenjtërimin e ujit, që Zoti i bëri atij në momentin e pagëzimit, kështu Zoti i shenjtëroi nëpërmjet ujit, i cili siç e dimë është elementi bazik i krijesës, i natyrës, i gjallësave, pra të gjitha këto i shenjtërojnë nëpërmjet ujit. Që atëherë, siç thash edhe zakoni i marrjes së ujit të bekuar ose ajazmos, spërkatjes kudo dhe konsumimi, pra pirjes, ka mbetur deri në ditën e sotme. Pra ne e pim ujin e bekuar të datës 6 qenar, nëse nuk marim kungatën, e konsumëm atë para naforës që marim në kish ose që mund ta kemi në shtëpi. Pra para naforës, konsumohet uji i bekuar i datës 6 qenar. Shëndërimi i madh është një mrekulli e vazhdueshme në kishën tonë, pasi ky ujë i shenjtëruar, ky ujë i bekuar nuk prishet as gjatë ditëve në vazhdim, pasi është të krye shërbesa e shenjtërimit të tij, as edhe për një vit, madje as edhe për më shumë. Sepse, siç thamë, është ujë i bekuar, i shenjtëruar dhe në të gjendet hiri i Perëndis. Dhe atje ku është hiri i Perëndis, nuk ka prishje. Nuk ka rrezik për përhapje mikrobesh apo sëmundjesh. Shërbesa e shëndërimit të ujit kryhet çdo vit në 6 janar mbas liturgjisë hyjnore. Kleriku bashkë me besimtarët shkojnë në një procesion në një vend me ujë të pastër, ndoshta pranë detit, pranë liçenit, pranë ndonjë lumi, varet në rrethana gjeografike të vendit, ose siç mund të përdorin disa edhe pishina. Dhe atje pra kleriku, peshkopi ose prifti, hedhin kryqin në këto ujra për bekim dhe shenjtërim. Kryqi është simbol i Zotit Jesu Krisht, dhe ashtu si Zoti u zhyt në ujrat e lumit Jordan, po kështu dhe hedhja edhe zhytja e kryqit në këto ujra, jo thjesht simbolizon atë ngjarje të pagëzimit të Zotit, por i shenjtëron këto ujra. Dhe nëpërmjet tyre, siç tham, shenjtërohet e gjithë krijesa. Shumë djemë të rinj, burra ndoshta, notar përpiqen të kapin kryqin dhe më pas sa i që e gjeni pari merr një bekim të veçantë nga episkopi ose prifti, varet pra kush e drejton këtë procesion. Shëntërimi i ujrave bëhet në çdo famulli të kishës ortodokse në mënyrë që të shëntërohet e gjithë natyra e ujrave, deteve, liçeneve, siç tham, lumenjve, dhe kështu të pastrohet nga çdo energji demoniake. Ne festojmë Theofanin ose Epifanin në 6 janar, ndërsa të nesërme në 7 janar festohet gjithmonë profeti i shenjtë, pararendës dhe pagëzor i Zotit tonë Jesu Krisht, pra Shën Joani, si personi që luajti rolin kryesor në pagëzimin e Zotit Jesu Krisht. Aleksandër, një pyetje tjetër, pasi folëm për Theofanin dhe kuptimin e saj, do doja të flisnim për misterin e pagëzimit nga ana praktike më tepër. Pagëzimi nuk është një ngjarje apo një thjesht një detyrim shoqëror dhe asnjë ngjarje shoqërore. Pagëzimi është misteri par themelor i kishës sonë dhe vula e besimit tonë. Pagëzimi nuk është thjesht një ngjarje dhe detyrim shoqëror dhe asnjë ngjarje shoqërore. Është misteri par themelor i kishës sonë edhe vula e besimit tonë. Pagëzimi çliron të pagëzuarin dhe nga mëkati dhe bashkon atë me trupin e kishës ortodokse. Prandaj ja vlen që çdo njeri të vijë në misterin e pagëzimit, çdo prind që ka vetëdije për shenjtërinë e misterit, t'i afrojë fëmijët që të marrin këtë mister të shenjtë. Nëse personi që kërkon të pagëzohet është i rritur, ai duhet marrë së pari mësime katekizmi përpara misterit, në mënyrë që të mësoj se përse po pagëzohet dhe gjithashtu të mësoj se çfarë përgjegjësie është duke marrë.
Pagëzimi është një gjendje e re shpirtërore. Mëkatet që një njeri ka kryer deri në atë moment fshihen bashkë me zhytjen në ujë të të pagëzuarit. Kështu personi kur del nga kolinvithra ose vaska e pagëzimit, del i pastër nga çdo mëkat. Edhe rroba e bardhë që mban ai ka të bëjë pikërisht me atë bardhësinë e shpirtit që e mundëson pikërisht misteri i pagëzimit. Mbas pagëzimit, i pagëzuari merr edhe një tjetër mister, misterin e krezmimit ose lyrjes me vaj të shenjtë. Vajosja është mister që pason pagëzimin, pra, me të cilin i ndriçuari rishtas është i mbushur me shpirtin e shenjtë, i cili pra shpirti i shenjtë e forcon të porsa pagëzuarin dhe drejton në jetën shpirtërore. Misteri i Krishtit bazohet në fjalët e mëposhtme të frymëzuara në mënyrë hyjnore të Zotit, kur thot: "Ai që beson në mua, siç ka thënë Shkrimi i Shenjtë, nga barku i tij do të burojnë lumenj me ujë të gjallë." Me fjalë të tjera, Zoti tha që ata që besuan në të do të merrnin Shpirtin e Shenjtë. Ky është pikërisht Shpirti i Shenjtë i dhuruar në misterin e pagëzimit. Pagëzimi siç tham na pastron dhe na mundson më pas të marim vajimin dhe ose kresmimi dhe përmes këti misterit të dytë marim shpirtin e shenjtë. Në kishën e parë, apostujt vunduar të mikokat e të pagëzuarve për të përsjellë tek ata hirin në shpirtit shenjtë. Por me kalimin e kohës edhe teksa numri i besimtarve rritej, vendosja e duarve u zvendësua nga kryerja e vajosjes të cilat prifti shenjon me shenjën e kryqit, pjesë të trupit të personit të pagëzuar, me mirën e shenjtë, pra është një përzierje vaj me 40 substanca të tjera aromatike, të cilat simbolizojnë dhuratat e shpirtit të shenjtë. Dhe në çdo shenjim që bën prifti me vajin e shenjtë, ai thot: "Vul dhuratë e shpirtit të shenjtë. Amin." Krezmimi është një mister i lidhur drejt për drejt me pagëzimin, siç thash, ndodh më një herë pas pagëzimit, pasi Shpirti i Shenjtë zbriti në formën e një pëllumbi më një herë pas ngritjes së Zotit në pagëzimin e tij në ujrat e lumit Jordan. Me krezmimin ose vajosjen, njeriu nuk është më i përbër vetëm nga trupi dhe shpirti, por gjithashtu edhe nga hiri i Shpirtit të Shenjtë. Në këtë mister, Shpirti i Shenjtë e forcon shpirtin e të porsa pagëzuarit, e armatos ato në betejat kundër djallit. Dhuratat e shpirtit të shenjtë transmetohen në mënyrë të pashlyeshme në nevojë të shpirtit të tij, dhe i gjithë njeriu bëhet tashmë një tempull i Zotit. Vajimi ose krismimi nuk është një plotësues i misterit të pagëzimit, por është një mister i veçantë, i pavarur. Misteret e pagëzimit dhe të krezmimit kryen një herë për secilin prej nesh dhe nuk përsëriten. Ashtu si lindja natyrale e njeriu bëhet vetëm një herë, siç mund ta kuptojmë, kështu rilindja jonë shpirtërore përmes pagëzimit dhe krezmimit ndodh pra vetëm një herë. Është një traditë që ai i rritur ose fëmijë që pagëzohet ose edhe një moshë të rritur të madhe, moshë tretë, duhet të marrë një emër të ri. Kjo është treguesi i asaj që me pagëzimin fillohet një jetë e re në Zotin. Një jetë e re që vjen me këtë ngjarje të pagëzimit në jetën e personit. Emri gjithashtu duhet i përkas një shenjtori ose emra që vijnë nga ngjarjet e Zotit tonë Jesu Krisht, si nga e kremtja e Krishtlindjes, ku përdoret gjerësisht emri Emanuel apo nga krempja e Theofanis, ose emri Theofan, ose Theofania, që vjen nga krempja e shfaqjes së Perëndis e Theofanis, pra në 6 janar, ose nga krempja e Pashkës, dhe kemi emrin Anesti, ose nga 6 kushi transformimi i Zotit Jesu Krisht, kemi Sotirin, pra emrin Sotir. Emri që marim në pagëzim, na ndihmon të imitojmë shenjtorin që i kemi marë emrin, pra kërkojmë të imitojmë jetën e tij, kemi gjithashtu dhe mbrojtës këtë shenjtor në jetën tonë, ose imitojmë, si thua, edhe vetë Zotin, emrin e të cilit mund të marrim. Tradita e kishës thot gjithashtu se
të pagëzuarit i jepet një ëngjël mbrojtës në momentin e pagëzimit. Ky ëngjël mbrojtës ka për detyrë nga Perëndia ta ruaj këtë person që pagëzohet, ta ruaj nga çdo sulm djallëzor, nga çdo e papritur e të tjerë, si dhe natyrisht të lutet për të. Gjithashtu, flasim sërish për rastet kur janë fëmijë të vegjël, është mirë që ata të pagëzohen me marrëveshjen në radhë të parë të dy prindërve. Mirë është që të dy prindërit pra të bien dakord për pagëzimin e fëmijës së tyre. Nuni gjithashtu duhet të jetë një i krishterë ortodoks, ai thotë simbolin e besimit në shërbesën para pagëzimit të shenjtë dhe si thua del garant në kishë në emër të të pagëzuarit ose të pagëzuarve, varet sa persona janë në atë moment që pagëzojnë. Nuni ka një detyrim të ndihmojë fëmijën të njohë besimin e tij ortodoks. Ai nuk duhet të jetë pra një besimtar tjetër, vetëse ortodoks. Gjithashtu nuni, nëse ai ose ajo është i martuar, duhet të ketë një martesë fetare, pra kurorën në kishë. Edhe diçka të fundit praktike, kërkohet që veshja e të pranishme në këtë gëzim të jetë e hishme. E them këtë sepse veshja tregon respektin ton të jashtëm për tempullin e Perëndisë dhe për misterin e pagëzimit. Respektimi domosdoshëm për shenjtërinë e vendit dhe misterit manifestohet gjithashtu me pamjen ton të denjë edhe praninë modeste. Kërkohet gjithashtu të mbahet heshtje dhe qetësi, edhe kjo duhet të tregohet në shenjë respekti për vendin e shenjtë dhe misterin që po ndodh. Këto pak a shumë mund të them edhe nga misteri i pagëzimit, edhe më tepër diçka praktike. Këto pak a shumë mendoj për përgjigjen e pyetjes suaj, edhe folëm edhe diçka praktike nga ana e misterit të pagëzimit. Aleksandër, të falenderoj që ishe me ne në studio. Të nderuar dëgjues, kemi ardhur në fund të intervistës i ftuar i ditës për sot, që ndroni me programin tonë vim. Bashmirë dëgjofshim. Ndoqët i ftuari i ditës.